Problemet me shëndetësinë shqiptare, ku qytetarët nuk gjenë zgjidhje në spitalet publike, ka bërë që shumë prej tyre të preferojnë alternativën e kurimit privat. Për pasoj, biznesi spitaleve private në Shqipëri ka lulëzuar duke njohur një rritje dyshifrori gjatë vitit 2014. Sipas revistës ekonomike Monitor, që i është referuar të dhënave nga bilancet përkatëse, 5 spitalet dhe klinikat kryesore private në vend kanë qarkulluar në total rreth 6 miliard lekë, apo rreth 43 milion euro me një rritje prej gati 18% në raport me 2013-ën. Këto para që shqiptarët kanë shpenzuar për të kuruar në spitalet private janë gati sa 75% e shumës që paguajnë tatim paguesit për sigurime shëndetësore, po në vitin 2014. Sipas të dhënave nga Ministria e Financave, të ardhurat nga kontributet e sigurimeve shoqërore për vitin 2014 ishin rreth 8 miliard lekë dhe pritet të arrijnë 9.2 miliard lekë këtë vit. Megjithatë, shumë individ, edhe pse janë të siguruar, duket se kanë preferuar komoditetin që ofrojnë sot spitalet private, pavarësisht se u ka kushtuar më shtrenjtë.